Një krim pasioni ka ndodhur në qytetin e Fierit mëngjesin e sotëm. Drini Derveni, 32 vjeç, ka vrarë me armë zjarrit të dashurën e tij 29 vjeçare, Ermira Arapi, dhe më pas është vetvrarë. Policia ka gjetur rreth orës 11:40 trupat e dy të rinjve në një automjet në vendin e quajtur Ure Hoxharës në afërsi të fshatit Shën Pjetër. Nga të dhënat e siguruar në vendin e ngjarjes, mësohet se 32 vjeçari ka qelluar me armë zjarrit tip pistolet 29 vjeçaren dhe më pas ka vrarë veten. Sipas burimeve të policisë, persona që kanë humbur jetën dyshohet se kanë pasur një lidhje jashtëmartësore, pasi të dy palët janë të martuar. Ermira Arapi është nga Lushnja, por e martuar në Fier dhe ka një vajzë, ndërsa Drini Derveni është nga Fieri. Por duke parë rrethanat, policia nuk përjashton edhe mundësinë që viktima të jenë ekzekutuar nga një person i tretë, i cili më pas të ketë manipuluar provat për të dukur si vetvrasje. Hetimet janë ende në fazën fillestare, ndaj edhe veprimet e mëtejshme do të zbardhin plotësisht këtë ngjarje të rëndë.